Kjo ishte surprizë për mua sepse Indridi kishte kaq shkoj që thoshte duhet mblidhemi thash Ola Lele thash se s'kemi nevojë për miting. Jo, po grupi jon është një grup unik, është një grup që funksionon si familje, është gjithë familje e madhe e Xhudës, kështu që jam vërtet i lumtur që insistove që të vija. Xhudo ka disa sekonda ndeshje, disa minuta, pra nuk është një sport që zgjat me orë. Edhe në finale njerëzit, luftarakët, sportistët, atletët japin dorën njëri tjetrit. Respekt për atë që fitoi, edhe sigurisht respekt dhe për atë që luftoi, që ndoshta nuk fitoi kësaj here, po mund të fitojë njëri tjetër. Dhe ajo që karakterizon sportin është respekti. Ti nuk je në ring, ti nuk je në tapet ta poshtrosh tjetrin. Ti je në ring të matesh me tjetrin, por në finale nëse e ke shtrir poshtë, japësh dorën që ai të ngrihet lart, dhe ai të ta njohë faktin që je pak më i fortë kësaj here dhe të ta japë dorën shenjë respekti. Dhe kur themi Tirana qyteti evropian i sportit, nuk është se do bëhemi të gjithë judist kampion si Indriti, por mund të bëhemi të gjithë qytetar kampion si çuna dhe gocat e judos. Se para se ti jesh kampion për medalje, duhet me qenë kampion jetën e përditshme. Dhe para se ti jesh kampion tek ai tapeti disa metra katror, duhet me qenë kampion në çdo centimetër avancim që ne bëjmë. Edhe kur më kujtohet ky liçeni këtu, më kujtohet disa nga historitë, edhe më të bukura po edhe më të hidhura të punës time në bashki. Edhe ato skenat që më kujtoi Elva, imagjino, jemi lidh me zinxhira dhe kemi marr pistoleta që të ndalonim atë këngën në sfond, se kshu i bi, ose që të ndalonim atë gëzimin atij fëmijës që po shkon tani ke këndi lodrave. Kur imagjinoj fiks vendi ku jemi këtu ka qenë komplet i papenetrueshëm. Pra praktikisht fillonte ferra atje, ka i rapi i madh. Dhe mbaronte ferra mumbas kthesës. Dhe asi nuk thoshte, i kujt është ky veni këtu buzdiqenit? Si ka mundësi që te ky veni dalin derra, dosa, viça, lop, keca dhe nuk kishte farmville, pra nuk kishte që kalamajt të ledhatonin kafshët e fshatit. Ishte i tokë zaptuar gjithë toka e territorit tonë, prit pak. Si mund të jesh tosh me një qytet ku ne lozim sikur po luajm luftash, dhe secili ka bunkerin e vet dhe nga bunkeri i gjym bunkerit tjetrit. Ndërkohë që ky qytet duhet hap. Dhe kur kujtoj se si ka qenë ana përballë, për gjithë ata që kanë merak me numru pemët, një vend kur thon Lali më numëron 1 milion pemët. I thash notor ju 40 shkolla me zim la 2 vjet me i numru. Imagjino të mlini ju, u thash 1 milion pemë rri deri nesër i numroj. Por nëse doni me ja fillu numrimit, fillojani nga bregu përballë. Ju kujtohet kur digje i plastik aty? Mbliteshin gjithë sustat, skaldabanjat, lavatriçet, frigoriferet, divanët, kulltuqet, çdo gjë që ishte hedhurin, ju kujtohet se si digje i plastika dhe si vinte gjithë ajo reja këtej, këtu jo, se këtu se shifni dot, edhe këtu ishte zaptume, po atje ku mundej. Dhe pyetja që un kam është pse duhet me luftu kaq shumë për të bërë gjëra të bukura? Pse nuk bëjmë dot si në judo, respekt për atë që ka fituar, ta gëzoj medaljen, ta lëm të punoj dhe pastaj do e kemi prap mundsinë. Do vi tapeti tjetër. Edhe nëse ke tapeti tjetër humbet, s'ka si problem, vjen prapi tapet tjetër, por nuk është fundi botës humbja. Ashtu siç nuk është triumfi i madh fitoria. Dhe ke puna ime, unë se kam qëllim vetvete se bëj këtë se kam i nat dikë. Por e shoh këtë tapet kësaj pune si një mundësi për ta ndryshuar këtë realitet. Dhe kur shikoj që vetëm në një rrezë të vogël, duke filluar nga mënyra se si u çliru gjysma liçenit, si u çliruan fushat e tenisit, si u çliru këndi lodrave, si u bë amfiteatri, do të thotë që kur ne shqiptarët duam, ne mundemi. Kur ne shqiptarët e ndajmë menjen, ta bëjmë punën siç duhet. Ne mund të çojmë gjërat përpara. Sot unë e di që ka debate. Ju më thoni Lali, mirë më mirë, i ke mbjell ca pemë këtu, po shikoj se ka dhe ndërtime atje. Shqiptarët jetojnë aty. Madje jetojnë edhe ca italianë, se pashë kishim dhe shok italian. Në qoftë se ne duam një qytet kozmopolitan dhe të madh, njerëzit që liçeni nuk do flejnë, diku do flejnë. Në qoftë se ne duam turist si ata që po thoshte Indriti që vinë, patjetër më që ke Radisoni do t'i vëmë se e kemi afër Parkut Olimpik. Patjetër më që ke Marioti, pra nëse ty të vin sportist elitar, ti nuk do i majmë shtëpi me gjithë dëshirën e mirë, po koha kur vinte fisi dhe rritej ke shtëpia jote, është një kohë e kaluar. Sot ti ke hotele dhe ti ke mundësi të presësh jo vetëm fisin, po miq nga gjithë bota dhe fakti që ne sot jam mbrim që të paktën për një ditë nesër Tirana do jetë kryeqyteti i judos, është një superarritje e sportistëve, po dhe i qytetit që ka vend ku më i majt. Ka vend ku më i majt. Kështu që shok, me që më ftuat të familja juaj dhe ju vlerësoj jashtëmase për këtë respekt që më bëni, duhet pranojmë që nuk ka pse të zgjedhim ose këtë ose atë, ose gjelbrimin ose hotelet e larta. Jo më të dyja,
ne kemi provuar që të dyja mund të bashkëjetojnë. Në vendin për te autostradës, ku është përjetuar, pa tjetër që do jetë edhe Radisoni, pa tjetër që afër parku do jetë Marioti, pa tjetër që afër parku në një zonë tashmë që ishte e ndërtuar, ishte Sheratoni, do jetë dhe Hayati dhe Hiltoni. Por parku na mund ta dyfishojmë? Përgjigja është po. Parku ta mund i shtojmë pemë? Përgjigja është 1 milion herë po. Qytetit a mund i falim dashuri? Unë besoj që përgjigja është po, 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 ne mund i japim dashuri këtij qyteti ton. Nuk është qytet perfekt. Nuk është qytet perfekt. Po siç do thoshte profesori Ramkazmi kur i pyet profesorat e mirë thonë, "Kë ke më të mirin? Ke Indritin?" Ai do thoshte, "I miro Indriti, po të gjithë kam të mirë." Dhe unë them në një qytet të madh nuk ka pse me zgjedhë, nuk ka pse me i përça njerëzit, duhet me i bashku njerëzit. Edhe unë e shoh gjithë këtë fushat si një mundësi për të bashku njerëzit. Siç thotë kjo kënga jon, ku është shoqënia, ku është dashnia aty në Shqipëri. Kështu që kjo është shoqënia, kjo është dashnia, kjo është copa jonë e Shqipërisë që ne administrojmë, edhe hajtë bëjmë se cili më të mirën e mundshme. Me zi presë që ne të vazhdojmë me projektet e sportit. Edhe Elva, si ministre e kulturës për Shqipërinë, fletë për gjithë Shqipërinë, unë e kam më të kufizume ambicien, e kam vetëm ke Tirana, kështu që ne, bravo, ne përveç këtyre tre stadiumeve që Zotit ua bëj Allah dhe t'ju shkojmë barë në Durrës, në Korçë, edhe në Vlorë, ne me zi po presim që tek stadiumi Selman Stërmasi, i stadiumi Dinamo, ne të bëjmë të njëjtën gjë që kemi bërë tek Arena Kombëtare, të kemi një stadium që të ketë edhe salla shërbimeve, po të ketë edhe aktivitet ekonomik, dhe t'i japim një sis 5, një stadium 3, një hapësirë 3 për sportin, po mbi gjitha dhe një hapësirë për ekonominë e qytetit. Ndaj dhe me zi presë që Selman Stërmasi të jetë kantieri unë i ri. Jam i sigur që do fillojnë njëtat mua betë, kështu po a them që tashi, jo po kulla, jo po këshu, dhe po ju a them që tani, po ka njëri interes, ka mundësi me marë miliona euro në bank, bujrum, sepse do e hapi me garë. Por nëse dikush vetë nuk ka interes dhe nuk ka mundësi, hajtë mos i themi plaç kush ka mundësi që të shkojtë marë në bank, para, të rri vetë pa gjumë një 20 vjetë, se duhet me paguat kredin, si që paguin e ta stadiumit, por ama qytetit fitoj një ambient pastër. Kur mendoj që ai sheshi Italia njifej vetëm se në njëra anë nga përballë KQZ-s ishte një lavazh, edhe kur ai late me shkum gjithë që kalonin aty, dhe nga anën tjetër, më fal, ky ishte ana Sheratonit, ka ana KQZ-s ishte një që bote vaj dhe filtra ke stadiumi. Dhe sa herë që shkonin me protestuke KQZ-ja kur vitin zgjedhjet, na xhironin komot bosh se ishte gjithë vaj ajo pjesë aty. Pra, për ça? Po edhe për qesh. Sot Piazza Italia, Sheshi Italia ka i kull, me cilën ne mund të pristim në një hotel serios të gjithë kryeministrat e Europës. Dhe sot gjysma e shkallëve, e pjesës shkallëve poshtë stadiumit është Lufthansa, që bën gjithë kodimin e gjithë kompanisë për gjithë botën. Gjysma tjetër është qendra e kodimit Tumo, ku shumë shpejt ajo do transferohet ke piramida, që 5000 çuna dhe gocat qytetit tonë të mësojnë digitalizim, kodim, aftësi teknologjike. Nëse e dum si a shtetit dhe e dum si gjithë Europa, do e bëjmë si gjithë Europa. Me hotele dhe me këto logo ndërkombëtare, me restorante, me jetë dhe me muzikë, do heqim ferrat, do mbjellim pemët e do shohim vetëm përpara. Me zi pres gjithashtu që tek pallati, një sekond, tek pallati i sportit Aslan Rusi, ne do të kemi një tjetër projekt, sepse dhe pallati Lorave me dorë meriton një ndërhyrje. E pat për herë të parë që nga koha Xhaxhit u mbush pallati i sportit për finalen e basketbollit Tirana me Beslidhjen. Fitoi Tirana sigurisht. Por si ishte mbush ndonjëherë, shkoi play-offi me 5 ndeshje. Ishte bot tem e zgjedhjeve në Lezhë, a do fitoi Beslidhja në Tiranë. Tash i Pierinin e kemi shok, e kemi vlla, po si ajo konga, ka lali shpirt, ka lali xham, po kupa do rrin Tiranë. Kështu që kupa e basketbollit ndejti në Tiranë, por ajo që na tregoi mbushja e pallatit sportit është që nuk e mban më. Jam i sigur që sa po të adgjojnë kundështarë të do thonë, ja, do boj kula dhe ke Aslan Rusi. Aslan Rusi, pallati sportit, po shok. Për gjitha ta që janë me thinja këtu e majnë men, ka qenë hangari avionave ke fusha aviacionit. Ajo që është bo park ke fusha aviacionit, që bëri Edi Rama të parku 1 kilometër, ka qenë pista e fushës. Pra, hangari, në momentin që shkoi aeroportin Rinas, u bo pallat sporti. Pra nuk po prishim një monument kulture, por një hangar i kohës fashizmit për aviona do të kthehet në një pallat sporti real me 4000-5000 spektator
me parking nën tokë dhe zona do fitoj jo vetëm pallatin e sportit, por edhe një hapësirë shumë dinjitoze për lojrat në dorë, për nesër pas nesër dhe për aktivitete që mund të bëj judo, taekwondoja edhe kudo tjetër. Projekti ynë i fundit është kompleksi Dajti. Kompleksi Dajti, siç e dini, për një farë kohë, siç ka qenë kjo këtu e zaptuar nga privat, siç kanë qenë shtat xhuxhat që bashkia bëri parking nën tokë dhe lodrat sipër, dhe siç kanë qenë pishinat. Kush ka fëmijë që i çon dhe në judo dhe notë di që pishinat 20 vjet nuk i afrohesh dot. E kishte marrë një privat me një kontratë, sa mbaroi kontrata, të gjithë thanë kullat kullat, sot pishinat janë kthyer federatës notit, sot i gjithë ai terren aty po rehabilitohet, janë rehabilituar 5 fushat e kalçetos. Po dikush më thot, "Ha mama, mama, 5 fusha." Po si thosh dhe Robert Drenika ke filmi Prefekti kur tha, "Ha mama, tha për 5 franga." 5 franga këtu, tha 5 franga atje, nuk janë më të çelta. Kështu që 2 fusha këtu, 2 fusha atje lart ku ke pjesa sipër ku ka qenë debatiku, 5 fusha atje, një fushë liruar aty për koncerte, 1 milion pema aty nga një për ditë, 5 tu, 5 atje, nuk janë më të çelta. Kështu që në këtë sens vërtet jam mirënjohësi drejt që nejtë në Shqipëri i shërbeve atë dheutën durove. Unë nuk e besoj atë që thon ca njerëz që kush iku nga Shqipëria është rrothar. Kur imagjinoj që kanë qenë sportist pa asnjë përkraje, pa asnjë ndim, deri diku e kuptoj që halli kanë pas, sepse thon jeta miku sa rrita dot dhe nuk dua të paragjykoj njerëj. Por nuk them kurrë që dikush është rrothar se kërkon një jetë më të mirë, por që dikush është hero që neti duroj, fitoj dhe sot ka kriju gjithë të komunitet, pa tjetër këtë e them gjithë ditën gjithë natën. Kështu që dua të aftoj Indritin këtu, ta falenderoj me gjithë zemër, atë stafet që sot e la Profesor Kasmi, do të vazhdoj Indriti dhe gjithë tjerët, për të respektu e emrin e Profesor Kasmit, për të qënë mirënjohës në jetës që a i dedikoj, duke e këthy mirënjohën me jetën që Indriti dhe gjithë shunat e gocat dedikojnë për sportin e judës. Falenderit nga zemra, sidomos prindërve, të cilët kanë sjell fëmijët e tyre që të merren me sport, dua t'i inkurajoj dhe prindrit e tjerë se bep më të mirë se Tirana, qyteti europian i sportit, nuk ka për të pas. Dhe fakti që sot ka dhe prindër italianë, prindër tuaj që takova me se që kanë futë fëmijët në sport, ne që jemi venali du t'a bëjmë pa tjetër. Jo detyrimisht që të bëhen sportist elitar, se drosja dalin për të qenë kampion Europë, për të qenë kampion bote. Po e sigurt që do vinë qytetar më të mirë mas stërvitjes, qytetar më të mirë mas ndeshjeve, qytetar më të mirë mas kampionatit, dhe në mos kupën e judos do fitojnë kupën e qytetarisë, se cili për nesh duhet me fitu për ditë. Shumë faleminderit, ma bëni Allah sot për këtë takim dhe për këtë dashamirësi, për këtë kohë që ju mora. Zoti ju ruaj gjithëve, nëse Indri do ta mbylli. Ju falenderoj gjithëve. Pamas.